kishte qenë famën çka kishte bu. On. Kisha... Kisha me ndihë mirë. Pse është mirë kur ta dush një mashkull. E që bo këngëtore? Këngëtore aty zë di, vetë zotë e din atë mund. E që bo avanturiste? Edhe aty zë di. Imaginoje? Ndoshta, pa më nëjë, varës a kisha pas kërkesa. Së di, ndoshta dhe këngëtore isha kënë. U kështë qëllë mua shkujve telefonin? Po mëre, se jo. U kështë qëllë famën se dhe kështë avesh një fustan, edhe kështë avesh këtë. E kështë gjithë një vrajarë. Tjetër? Që di. E që bu këngëtore? Nuk e di. Po se di, tash në qovë që e kështë avesh sikur zanin sikur... Jo, sikur mua shkun po me kanë që e kështë avesh zanin bukur pëse jo. E që kënë gjithu? Në qka për shemull? Gjithë qka. Shraun në dashni? Në dashni po, në tjera gjana jo. A i kështë knu që të kanë kështë i ke knu dhe i tash? Po tash nuk e di se sa i përshtate një femre kanë këte mija, kështu që nuk e di së besaj. Jetën e përdeshme për shumë, a i shëbogë në këtore? Jo, kur? Jo, e dini pëse? Ja, unë se di. Jo, ati qysh, nuk e di, në është ta ka stres ma shumë. Këngëtarët, një farë mënyrë që të na, edhe femrat pak nuk trajtonë, qysh do të trajtu? Kalu me shumë moshkë që të këshin lejtë. Nuk e ti be, s'po di, se këm para me nuk kur, nuk e në zonë dishin një par piti keq. Jo. Ajo, të e pysim e... Me musra kalu. Që keq, s'ku të këshin qenë famën, qka këshe bu? Po më dire pa që i barë ju. Nuk e di. Knaq. Këshe kalu me këtë moshkë që të këshin gjuj. Po. Pse jo? Pa martuve që a kësha pas me bu. Po, ato gjëra që i bënë shanët si moshkë dhe si famën a i kështë bu? Po si moshkë kur gjës bëj, kështu që edhe si famën kur gjës kështë bu. Në jetën, isha kom vetëm një vajzës gjut, as gjët jetër, dhe. Që pranu këtë ofertë dhe e moshkëve që të këshin orë? Po, nuk e di, si moshkë, po di si me dhe. Gjërë të femë në krejtë senet janë të kunder të normal. Pedi... Me në e vetëm për një sekund që i e famë. Vetja moshkull edhe disa milione oferte eksistojnë për një femën edhe s'pedi. Me në e vetëm për një sekund që i e famë. Që i kisha pranu krejtë ofertat e meshkujve, adin. E kam shoqinë e madhe, 99% jena meshkujnë edhe e di qëfar mendime kanë edhe. Se kisha pranu asë njerë, besëm një. Jam shumë i sinqertë. Që qitë që s'jam mas pari. Kur t'isha, që kisha po, si s'do femën. Qka së shumë? Qështu vitin e rije dhe unë. A kështë pranu për shumë ofertat moshkë? Në barët. Qështë kishë me qenë për shumë për zhjetëja? Imaginaj për një sekundë me qenë famë. Për së muj, se ti si është ndjenja. Për shumë, imaginaj. Për shumë. Një artes në gjithë ta... Për së mund. Për ndjenjën e moshkullit mund, për femës. Kësha po flok një nivallë. Tjetër? Tjetër i kësha drejtu e krejtë. Kështë po kënë? E jo, ola. Se? Këngëtari, jam me këngëtarës më këshmorë në anja. Perinia ka dosh me kënë mashkull edhe... Mirë, për imaginojmë që je famë. Kësha po një nonë e mirë. E për ndryshe kështë qenë një famën avanturisa? Po... Imaginojë vetëm për një sekundë? Jo, si shë atë një avanturisa. Pa loj famë? Një nonë e mirë, një shoqe e mirë. Thjesht një femën dini toce. Kur gjë heqë, s'po duas me menu që qafe e heqë. Për dedje. Si për të shasin që? Da, da. Se di, së qëmë. Imaginoj për shumë. Isha, e kësha shkru romanin si kur të shatë jallë. Qa kësha me bo? Kur gjë heqë, kësha bo, da. Shqyrë që si jam femën. Se? Qa shtu, kom qef. Ku? Kësha martu me ato të skillzave, atë lirë palidi. Pa e ndirë shumë, si jam femë dhe isha ola. Mirë, si ku të kështë që jam femë. Po si jam. Do kësha bo gjokës në operacion. Kjetër? Po kjo vetë... Kësha nga e përdiqë kjo. Po vetëm këtë mund të them se shumica e femrave i bënë gjokës në operacion dhe kjo merë dhe si të plan parë. Po, se kam i të parë. Duhet me qenë që me të thoni përgjithë sakë. Imaginoje për pak sekunda.
nuk përdesh. Me që, po, me që gjithë sot janë me të kuq, dhe kisha bëu flokë të kuqa. E kemi shikuar atmosferën të cilën janë për...